Ministri Gjerman për Europën, Mikael Roth, ka treguar cilat janë detyrat e shtëpisë, që sipas tij duhet të bëjë Bashkimi Evropian në 6 mujorin e ardhshëm, me qëllim çeljen e negociatave për Shqipërinë dhe Maqedoninë e Veriut. Në pranverën e vitit 2020, tema duhet vi përsëri në agjendën e krerëve të shteteve dhe qeverive të BE-s. Atëherë patjetër duhet ta sqarojmë se i përmbahemi perspektivës pranimit. Vonesat e moteshme do të ishin të papërgjeshme. Ne duhet bëjmë detyrat tona të shtëpisë. Në muajt e ardhshëm është e rëndësishme të intensifikojmë më tej bashkëpunimin me të dyja vendet. BE nuk është mjaft e dukshme në Ballkanin Perëndimor. Komisioni i ri i BE-s duhet të bëjë rajonin një përparësi kryesore. Ne mund të ndihmojmë ata me ekspertë që të vijojnë me reformat e nevojshme. Ministri Gjerman për Europën paralajmëron rrezikun e ndërhyrjes nga aktorë të tjerë, nëse Këshilli Evropian nuk korrigjon vendimin për negociatat. Kur BE i kthen shpinën Ballkanit Perëndimor i lë fushën aktorëve të tjerë, si Rusia, Kina apo Turqia, interesi i tyre kryesor nuk është sigurisht forcimi i demokracisë dhe sundimi i ligjit. Një vendim pozitiv do të dërgonte sinjalin e nevojshëm. Në të dyja vendet, popullësia dhe qeveritë kanë provuar me kohë se janë të gatshme të bëjnë kompromise të dhimbshme për afrimin me BE-n. Ekziston rreziku i një rikthimi të nacionalizmit dhe shpërthimit të plagëve të vjetra dhe konflikteve etnike. Roth shpreti bindur se reformimi i Unionit i kërkuar nga presidenti francez Macron nuk bie ndesh me zgjerimin.